Cu inimile? Lunja në zonë sa të sotit, lunja, me nërë me thonë me... Allah, ma mirë më ju mësu juve. Bile drejtë rini, a ke mësu e ti bongë? Që e sa këtë mafin? Karik, a ke mësu e ti? Sa pa të numëni karik? Qesta këtë lafi, për pasha zotish, shumë matë mirë shënë zonë sa të mi. Morë dhëtë mi ardhë, mësusja për para atyne, për në ka dertë. Në ka dertë zotë i vroftë, për edhe drejtori ka fojët. Drejtori ka fojët që nuk i njërë. Për ja, petë ma mirë mi kaluë, letë shkujnë hajtë, se me të mirë që të 10 vjetë, punë e më dhe fërtë. Ka dhalo birë. Kala birë. Ha, e fort, ha. Kush më e? Qaja? Mësusja e? Po qëfar e fort, o birë ka jera, jera shkra, a e po dhe kështë e rëzu. Ja bre nuk pa thamë kështu e fort vandam, a po? Po kështu, kështu adicu. Tani, a për jë pëngaj, a shkaj une? Je për shkaj, a jë pëngaj, pasha. Përsërejsh a këtu, që është dosh përsërejsh ven, pas kom? Përsërejsh a ki bujt në shkolla. Edhe, përsërejsh, pëse s'na thao mirë dita kërë. Ku në kratë shmojt kërë ka që u bjerë. Asë një zë! Asë një zë, asë një zë, asë një zë. Ullë, marë dhëtë më jarë. Edi. Dima vjeshin? Qëllën? Majtin. Vikim asë majtë. Përsëresh, a banë bre hunën me ta ose vjeshin, një këmë rrë kodit, së bja di. Së ke kaldu se e ki në onë? Shuj, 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 për shka shkolla? Për shka shkolla? Për shka shkolla se ki truni në vend tonin, hese kije? Marë dhët petarë! Po ku me pasë për shreqë? Qun kom! Qun kom! Ulli ti, qun kom ti? Ulli bre ti, kush për të ty, qun kom? Ulli, qun kom! Ulli bre ti, bre, ulli ti qu! Ti ulli, ulli qu, u qu hanza, u qu hanza, u qu hanza, ulli bre, qu bre, ulli ti, qu ti, qu ti, qu ti. Pe, a je ka dhon edhe qitë rrugë qipë e marë, për dhe më mi qupi mi e kupi nërvu... Mëshme, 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 mëshme. Hajde, pëllëti. Kalzëna, se nuk i rrë dhe me ku në klasë për mësu si ahini ju kërkën? E, profesore, zhëllë nuk i rrë dhe me ku në klasë, se në onë me përpata me qutë e frizirë, ka? Ani, ani bira u nëre qeqë. Hey, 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 hey! Profesor Jens, ku je kon? Si moj me t'kallë zubra se e? Si smej me t'kallë zubra që lec! Tandër, nënja e ka përpi fili ka qënë ke? Vëllë me le kallë zubra. O, si moj me le. Ja, homër buk! Asë një zonë, oho, sa ka të vadorem. Falë, kje konë! Po, profesor Jens, qërë, që shumë kohë të i nejtë të viqë ku më kanë të rasë, i të rakë, bële, vetë a kitë shokin ati, thashtë të ashtë të ura, thashtë ati më shtë, bo, vëne, a të rakë, kështë për një me. Po, jo, më këshmë pas të rakë vëtë sytë, këshë pas rakë shëqeri, në tërë, me zë që të bëve mërë. Shumë pomë të, profesor Jens, kë shokin shë pasë në tuj, kë shë pasë rakë të rëmë syve, thashtë shkëtja dhe izi dritën iPhone-it. Se më dëkë palidhje me në to milion tërse, në të askoj s'po dhe përsërish. Ollë mëre, ollë mëre kasraves mëre. Ollë mëre kasraves mëre. Qisë për jëvje marrë bre. Për kemi kry shkollën, ku më hesë që shtojnë, u dashke me mori argonin me veti, se për vakia këtini në nëzike nata, e ku flajt me një farbekimi shoktami së vajsh, pinë o logas, ka vishëm gjithë thërna karonë ashta me flajt. Po, ma. Na karo shiqeri, na karo kofja, na karo biberi, për e kina ullë kryt, e kina mësue, për... Po, ju nuk jeni, se ju një falsë, se ju hani, vjetim ja hije, vjetim ja hije. Qa ka mësu, orë në kalume? Aj, birë, e hongre. Qa ka mësu, orë në kalume? Qushu s'jelë presidenti, birë. A, presidesh, po! Në orë në kalume kina mësu, qushu s'gjedhë presidenti Kosovës, më procedurat në njëra aksisë. Po, a? Dhe bëthona, na këtë shkenca politike në të studiua?
Sesh çat debate kena pas. Çish brevare na ka. Kush tha, kush tha, ë, më smol çështë se flakëlovem tutje. Kush? Unë jem ka pyet çka kena mësuar në kalume. Profesori shuar në kalume s'kem mësuar kur gjon se gaz lë të sjell se kena pas në tana on klas, se na kon klasë. Bëni na? Po. Okej. Atëherë do të shpjegojmë. Disa të dhëna. Kuku. Për histerin. Histeria. Kur jemi të histeria, histeria është ta që bukur. Shka në mësën histeria? Ma qëtë. Ashtë marre? Ashtë marre kur të fëllim sucja këta me fëll? Ashtë marre? Pa, pa, në fëllim. Pa, shtrenu. Ashtë marre kur të ligën profesoresha për histerin? A dhe një histerin? Pa, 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 e një në momin, pa. Dhe kur jemi të histeria, shka në mësën histeria? Histeria në mësën për gjitha sandet që ne kanë dobur pak ma heret që nuk i dim dhe ato i mësojna. Është e orda? Histeria në mësën për biologjin. Pasha shpirtin e qasoj në une. E boni bje në une, në ujë birë. Pasha shpirtin e qasoj në une. I e fmi huj, të kanë pru me të mësue. Mësëm shte se, o të pasha zëti mësëm për nërvës, se të doj, i të doj, dohet i nëzonë si në dy pjes, një një anej, e një një i kënej, mësëm për pëdoj. Që në kom ti? A, hongra bje. Dolin pak të muzika, qëka është qëllësi? Qëllësi? Po? Po përsërësht Po pse përsërisht? A dhe në herë me mësumëre, a dhe në herë më këfilmëre, a ja bëm pyetjen të veti, me qitë kishtin këty me thonë, pse përshka i në shkullë? Po si baj pyetje veti se s'jam mësusëne, mas pari. Jo, ku je gjenë taj smojli, bre. Qka ta rokë t'i kështë në lantë? Teknologjin mas shumë ti. Shumë mirë teknologji, tre gëna! Kush i ka zbulu viberin dhe shkash viberi? A i bardh dhe i zi? Qysh bre viberi, a i bardh dhe i zi, ja i pëdalti bre. Viberi, apo thu? Me i thonë ljëp, më falë, se në shme i ljëpën, se e nga për hongër. Me i thonë ma garë, i an, edhe aj, për nga bo drut, a i bre pëdalti bre. A i pëdalti, për viber, për flasë. Po, viberi në kanë zbulu Gjakovart. E ashtë në nga bjerë? Viber me... Qysh me viberin Gjakovart, a e nërmal mëre? Po, mësë me shpenzohu për sërish. Mësë me shpenzohu, a? Po. Për Gjakovart e në ekonomista, nuk jetë ta maqarë. I djetë, hullu! Gjakovart! Qumë kom ti? Qa ta rokë ty? Kur gjë? Shpulla rokë ma shumë ti. Ja, për shpulla për shumë për sërish, besër që kje pjesë mu ka pinjë. Spetni që kam temen. A kënë zirë në i dhëma? Po e dhamë bjo, po që kjo që? Që kjo paroj ka jote nga për nga për nga për nga për nga. E këta mërmenja përsejsh me mësu lape lape, po kjo me konsialisë shkunit e tru. Po jë, a i një të ardhë shkollë me mësue. Pa i një të di që kur këm hinë që të shkollë i këm pas 120 kila. Unë këni prunë 30 kila, jydë, jydë. A një shka përsejsh, pa i halë ki që këtu, fenë në të këtu. I dhonë kaka një qënë mjerë me ardhë në vijë, së këti, ti papore. Të nuk i dhonë se në vijë kakan, për jabë dikush tjetër. Ja, në vijës janë, për janë ullë, që të në ullë që të parë. Shka ta dënë, hajtë, pujnë su se shka ta dënë, di qka une, qa to për të pytja. Qa du une? Pa. E du Hasimin. Ha? Hasimin atë qikin e këshirë. Këse është muzikën e dënë, kjo ma shumë. Këse është muzika, më shkanë fërtë mu. Hajde. Ku për shkojmë? Hajde, urna, këna. Kur një zog një pëllum në shikojmë, duam krasia ta të fluturojmë, zemra jonë piketa kur troket, me ëndra flet. Në gjësin ku do jenë pranë veronë, dhe në syra të mbajnë jetën tonë, dashurin, lunturin e ta funë, me ëndra shumë. Na, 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 na,